Jemi bashkë e tani këto momente bashkë në këtë pjesë me Zorafa Doran. Numrin e ri, jo nuk ta dho. Dhe në turin më, sa të temo. Mirë se erdhe, kam kënaqësi që jemi bashkë në kafe Milani. Edhe unë gjithashtu, pas ka marrë malli me Pabile. Ja, pushim rrallë, s'ka? Puna, moj, puna, dinamika jetës që asë jetës qojë. Zorace, unë e di që, për t'apaj Zorace, për shkak se e mësu, për apërsi së gjithave që e kemi. Zorace. Është interesant të kjo pjesë, të më thonë, prej ka për të me janis, për të me janis karierë, personale, apo për të me janis pjesë të radës? Se di, ku janisin zakonesht. Krejtë e strada, sa jo në pytje me thera. Po, a. Hajtë karierë. Karierë, okej. Okej, ama? Ti? Po. Unë e lezoj, më sani. Tu e lezojnë diçka tjetër. Kukku, më rabja ma e dështu me gjatë karierës, ku bashkë parë. Pytje e parë, që ka Gjerona. Se di, unë i majnë menë veç më rabjet e mira. Me të menuna, nashta, kërja këm njës, kërja këm fillu, s'po më kujtojtë cakt kutash, se ka pas shumë rabje ku këm kalu te për mirë, tash s'pë di. Nashta më fillim kërja këm njës në njëtë. Në njëtë që... Se ka njohë, ta që më nuk kërë në dhurat, aqë si sot që i këtë. Bile më doket, pa ta shku me një vend se spedia sa këtë ku veç të raj, që su kanë shumë i njohë shumë, e në atë ku s'këm ditu, ne, edhe që ajo nështë ta u kanë edhe arsyja, spedi. Okej. Kartë pytje. Ja njëse me njëherë, e me të parë njëse me këtë pytje të porta. Që ka pëtën, u në thashtë? Shkojnë a kështu renë. Okej. Hajde personale. Personale, okej. Okej, a jetë temperamente? Jam. Ti me kanë edhe shumë e qetë. Të me thonë, jam pak kamesi, po kur vjen puna me kanë edhe shumë temperamente. Po, di me përsit? Di, di. Edhe pëse zdojnë, atë vena. Jam kështu shumë e qetë, po vynë shumë për me mpru mu qatë pik me përsit. Po në temperament kam. Ka thonë edhe gjatë në shkollë shumë, burata ka temperament. Okej. Tash përshkëm të Estrada? Estrada. Okej. Hajde. Se mje, unë e me përzinë, dhe më shandej më mirë. Opa, hajde të shohem që ako. Që e është shumë po dole. Zorat. Po. Që ka mëndëm për komplet këngëtarët cilë të këndojnë të lava? Më të kalëzut drejt, shëqnia jam, e delë që shumë kom qef me ngu ka njerë dhe kalava pëzipse më pëlqen edhe se cilit këngtar e ka zhandre në vetë nëse dikush, unë e përshamu zdi me kënu qashto di me kënu R&B dance hall, tjetër qka e unë që ato që di me bo e baj e dikujnë asë mund mi pëlqy përshamu po ata din me bo kalava në mirë kështo që më dhënë kiqe ritmin. Po, më pëlqenë mërë, normal, së të mos ndarës ma lypët. Dë, dë, dë. Normal, së menoj kur gjo keqë për ta. Ko? Hajtë gjithë të njënën. Hajtë, Estrad. Për mu, se në është ta kima shumë fa. Estrad, Estrad. Kjo pytje është, kështu, ka të bëj, përja bëj, është disa të herë, pytjet jënë gati, po të duja që jënë njëjtat, me se cilin përmi mësafirve që ka qenë këtu. A e këtir vetën a herë në emision? A e këtir vetën a herë në emision? Spjega ma, qëto? Më këtir, në telefon, gjatë për të më harë në emision, edhe më fondë në këtë më kajmë deri të ftesë. Garan, jo po ka ndodhë, garan, fillim. Fillim, gjithë. Me ty i kom pasë gjithë mirë se ti më ke përkra pej fillimet, kështo që ta kom bo me siguri, lapë kur po më thirë bre ma. Se qëta këngëtar ka qef me promovu vetën, si do mos në fillim, kështo që shumë normale. Jo, unë e thash të une, po përgjithsi dhe më tonë nuk është njështë të edhave, po përgjithsi. Po kujtoj që kërra sënë, njështë të njëshim ka përkra pej fillimet, kështo që ma mërmenja që ty ta kom bo që shkojna, qa keq kjo karjera? Karjera, po. A është me spes apo spes? Pa.
Okej, okay, nga 1 deri në 10, me sa do ta vlerësoje veten? Prej numrit 1 deri në 10. Për punën që e bën, për gjithë çka, domethënë. Prej 1 deri. Po varet tash për punën që e bëj. Për krejt. Kisha thonë diçka tjetër. Okej, okay, mi mbledh krejt bashka. Prej 1 deri në 10 vlerësoje veten. Vlerësoje veten me një numër. Hajt po thonë 8. 8. Në to nuk je 10 krejt komplet? Jo, nuk e shoh veten si 10 komplet. Shura, asë një njeri nuk është perfekt për me konë. Dhejt, po të mëne. Kështu që pelo me tjetë. Okej. Okay. 8.5. Jo. Non! Qështë e kështë e vlerësu të vetën, co? Me dhejt, vëlla, s'ka. Qështë që... I zemë, kur se lavdo më vetën, një kallë shpija, kallë dhejtë. E vetë tani të bëjmë shumë me një. Jo. Unë të bëjt 5. Për vetëm, për e tonë 5. 5? E tani i lojnë atjerë të vlerësu 5 e tjetër. Qështu edhe unë e menova në fillim. Okay. Edhe unë pelua 8. 8. Ku? Ku po thute qështu a personale ke? Po. Personale ke, a? Më ka lejtë e zonë, dhe s'po dhe mi i personale. Hajt personale, hajt. E, hajt, hajt, hajt. Po më nëra edhe me kanë sa me sinqirë që më. Po, e di që. Qështu që shkojna me personale. Kur je me rejtën dhe me shëshnije me krejtë, kuna i vjen mas shumë ti me pagu? O, zot, s'po di, qa me dhonë? Po qëre, zakrënisht, kur jena me shoqni, krejt të në tuajna. Po. Dhe me dhonë, qështë e kena na, ma, shqiptarë, që qënë krejt, në kam rehe, në kush me pagu i pare. E krejt e kena qatë sen. E bile, bile, ta shëmbo dhe kamarjerat për vrej, po këqyren, kanë me zgjeda, bëtem, për shambull, djetë ula me një shoqe, pina një kafe dhe të nëtojshim cila me pagu. Edhe ajo ja bëjke me ribret mijat, këtë i ke, këtë që ja merë ke heq, prit ke mu, më këqyr ke mu, a bëte. Kështë që gjithmonë më varet, laps, po di, jam gjithmonë më varet. Her one, her ata, her shpis. Kështë që më varet, kej? Më varet, po zakonisht për shambull, kër e paguju në një drek, herën tjetër, e paguun tjetër koshë, të den. Kështë që, ama shqiptartë më përgjithësi të ndojnë krejt. Ato e kena përse, në vrejëm. Ato e kena në gjak. Vrejëm se që. Ku kem, ku cilën që kjo ke personale. Po. A ti nga dhe njerë të personale. Oke, që shdu është e jotja, është e drejt e jotja, është. Pak uj, para se me shpërthy pytja. Personale, cilën kong të kolegëve tu i kiton vetës pse une nuk e kom këndu? Të kalali... S'kisha dit me kënu kështu ashtu. Se di, ka shumë kanë që më pëlqenë. Shumë. Tash s'po di cëllën e kësha vequ se... Se cëllat që më pëlqenë mu... Nuk thëm pëse une nuk e kom kënu, po... S'po di se kom menu asë njerë. Veq ka shumë kanë që më pëlqenë. Që të cënë mu i me thonë. Najt me inu ona. Me në ho? Nja. Jam gëzirë ka like Rihanna. Se di. Like Rihanna. Like Rihanna. Pëlqenjë shumë kohën, kështu që. Okej. Estrad. Estrad. Estrada jonë. Okej. Personi ma i kompletum në estrad si pas mendimit tënë. Mashkull edhe femen. Mashkull. Ma i kompletum, në gjitha aspekt. Të menuna. Ka plot tash, a përden me vequ, veq një është pak... E pa, tash, që kjo është esenca, një ndërsh, më fa. Kush më ndonë ti që është i kompletum, krejt komplet? Kësha thonë Dafina. Okej. Dafina në një, prej femrave. Prej meshkujve, s'po ti kosh. Cina Vlasalio. Okej. Okej. Dafina edhe Cina Vlasalio. Ku? Edhe Sabrifis, po. Po. E ka plot, po. Qëta i veqovat tash. Shkojnë a knej. Te kariera? Kariera. Hajde te kariera, hajde. Nel ti pipa kafe, la, që të te kërkoj. I kafe me labem. Me cëngë, kjo pytje. Me qka? Me cëngë.
Qa është aja? Mos e bëhet, shpresht! Jo, jo, jo. Plani ma i madhë që e ki bo edhe ka dështu. Plani ma i madhë. E ki bo planin. Gjatë karierës tonë dhe ki bo planin. Qita të me bo edhe në fund. Dështaj. Far pytje, diqysh, ajtën që si ka menu asë njëherë, tani po mbjen me menu shumë, kur ka ndodhë ajë far planin që ka dështu. Spyti, po zakonisht shumicën e kohës dështojnë planet se sidomos në këtë punë je përreth shumë njerëzve, edhe se për shemb menaxheri, tani është DJ, tani janë stylistat, se cili prej tyre e ka menimin e vet, e nuk mund gjithçka me jetë sipas çështë ki ti, në krye çështë menon. Kështu që ka ndodhur disa që ka dështuar për shemb në ai klip. Çështë që shumë dashur ne më pus ka ndodhur, jam kthy prapë në Kosovë, tani mas një muaj tek menaxheru, edhe si sa ne ndodhim më shpesh. Dhe kanë me ndodhë për rëndodhën ta. Unë ai plan kështu që me thonë, këmë dosh më martu. Dështoj. Dështoj se roshi ju. Qasë ju. Kër këmë të martes, anime. Po. Zakonisht femnat e bojmë planin e martesës. Po, normal. E bojmë planin e martesës, po mendoj qësh kanë më dok më martes. A ki me ndu në jare qësh ki më dok? Po, prej e vogël, bardhë. Bardhë, po, me dim që bardhë. Si krej, femna. Edhe gjithmonë kom dasht me bo, nuk jam pe aty në që zënë me bo darsëm, për tu me bo kështu edhe te për të madhe, edhe te për kështu me kulturën tonë që e kena. Me tradicionale, da. Tradicionale, kështu, prej dimijave. Prej? Prej dimijave, mja njës, deri të qka vjetë se di. Kështu që gjithë kom pas qepa, pëtën. Në me tonë, duesh pa tjetër mi pas edhe me veti, ku shkon nusë edhe dimijat edhe dolamen edhe vejt. Ashtë pa tjetër jo, veç përmenoj qashtoj ku menu gjithë. Sti, abdin kom qef, pëlqin darës ma tona që shikina. Okej, interesant me dimija me pa edhe ratën, darësën. Si kom vesh atë njërë të qyro. Veç për sta një bardë gjithë qysh edhe mundësisht sa ma i gjanë. Se? Edhe ma i gotë, sti. Okej, ku? Estrada. Estrada, okej. A din me imitu që kam pje Estradës? Se kom provu asë njëherë. Qështë ke provu? Ki provu më dhe qështë ke provu? Po, kete ti në emisioni me Gili, e përshëndes shumë. Zdia e kom po mirë. Mirë ki po, se e vlerësu edhe mirë. Cice, cice lo një natë. Mirë, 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 dhe më t'kallë dzudrejt, më ka pëllqy shumë se se kom paramenu që stili atëherë që shukohen mund me shku edhe tash e më mundok shumë sikur me një playback show që ju kam për para e këqër shumë e më pëllqej te për shtu që si tripa du t'me bu ma shpesh me imitu këngëtar të një tjetër sido mos Ermali kër e ka imitu Sabrin që atë ju kam cool me më më ka duk vetja këtë Sigili. Oke, nice. Mirë është, më shëndru për disa mi momente, disa sekunda, në dikën tjetër. Zërat, shkojmë, vazhdojmë, a? Ku, a pëtën e Estrada, a pëtën? Hajtë Estrada, a pëtën. Okej. Shkë Estrada, ako ka pak eron. Me kënë, s'kishe dashtë me pas duet kërë. Okej. Pret me nona. Tu ma një numër? 5. Bloku në marketingut, ta një këto momente, pas marketingut, konga me numërin 5, është konga I Like It, edhe me njëre pas kongës I Like It, këthejemi me përgjithjën dhëratës me kënë, s'kishe të është me pas duhet kërë. Banë edhe zbanë, I like it, edhe nisë zdanë, yeah, you know me like it, rim deri vonë, I like it, I like it, Kur e pomë edhe I like it, unë këtheve të kajë për i ula pak, Kobra, një nostalgji është interesante kja. Shumë, edhe si do mësë që të kanë që e këmë po shumë shpejt edhe atje në Gjermanisa e më kanë, edhe se këmë prit që kam e pasë që i ka të shumë sukses, kështë që gjithë ma kujton që atë fillimin,
Edhe është një prej këngëve më të preferuara të mia. Është e bukur kur të kujtohet edhe kur zhnih një këngë, më thonë edhe mbetet në arkiv gjithmonë. Okej, okay, me këngës kishe dashtë me bo duet, kur ishte pytja edhe... E menova gjatë marketingut, shumë gjatë këtë pytje. Ndoshta, me dikon që po në muzikë folklore nuk kishë ku, ama me vequ dikon, nuk moj, edhe mu prap se prap kursu më dihet. Kështë që s'moj me cik emra, se as vetë nuk e di edhe... Okej, okay, përshka këse ka pas këngëtar, kam pas në studi që i kanë tënë edhe emra. Ja, ka, si kanë raportet e mira, me që të ose kësha bërë në kry. Deri thash, qëre, nështë ta kur t'vjeren tjetër edhe mu më prishët raporti me dikon, edhe vje të me emrin, pa pik problem, thash raportet i kom njerë, nice, s'pi prishë. Okej, okay, ku? Ku? Personale? Hajtë personale. Okej. Okay, Shpo më këqyrë kur pi lexon lapë, që shto këqyre? Po e lexoj se është personale. Okej. Okay. Sa i përket këngës fundit, numrin e ri nuk ta do. Edhe kjo ka të bëj pikrisht me këngën. Okay. Numrin e ri, ku i s'ja ke dhonë sët? Deri sët? Sët, deri sët. Është e vërtet që kam numrin e ri mas, por edhe është shumë fani diqysh që shumë ka ra bashkë preqita këngën edhe me ndru. Kështë që... Kush të ka numrin e dhuratës? Ata njerës që nuk më njojnë personalisht, normalisht që nuk i kanë. Njerës si ti, shoqënia, familja, puna, normalisht që e ka numrin e ri, kështë që... That's it. Okej. Ku tash? Opa. Hajtë edhe njerë qëtu. Personale, pra pa? Personale, se kanë qëtë me ditë. Në familje, kush bënë nërvëz ma tepër? Në familje, në përgjithësi, të shë. Po. Nërvëz. Une e du shumë vëllën të jam dvogël, Redonin e përshëndes, më se në ardhë rastin njerë me përshëndit. Po me ato prej e vogël, gjithë kom pas kështu konflikte për na i sena, pëtën. Se ajo i alqon zanin shumë televizorit, e mu më pengon, ta një gjithë shtyëm, kështu që aj din më mbo shumë mirë nervoz, edhe veç aj. E tërkosht din. Okay. Po din edhe më mështi shumë e kesh, kështu që vla ma. Po, fakta. Mirë është, mirë ma si së është motër, me ti marë teshat e mi vesh teshat e që aji e ju konë problem. Që ato se kam, une, edhe se mund gojnë shumë, se kejtë veja bëjtë. Qëre, unë tash... Sa mirë që ki motër, une s'kam. Po që apo të vynë ma bojnë ti marë teshat, ja bojnë, për letë mi merë. Po tash me... Kërse ki... Durat, me këqyr një farë mëyre, për teshat për mi a marë, ti ja ki marë teshat dikujna. Po, mirë që pëjde. Ja ki marë mamës teshat, shpesherës. Qam ka bua, jo? Se të blejke diqka të re, veç kur e paj, se gjejke mo. Unë e vesh, u kthesh api shkolla, sa që apë dihim ku jem kënë. Qysh, qef mi vesh, sar. Këtani dikur me kalimin e kohës, edhe vetë, apë din, na u bu si mi pas, bashkë. Po. Kështu që, mësosh, po për një me është pak e ronë që kjo me tesha, se i blejmë për veti, ti vesh diku tjetër. Ti vesh tjetër kosh. A ka ndodh tash gjatë kësaj kohë, me blejë te edhe mama me vesh? Tash që jetojën e këto e ajo atje, pak problem. Po që tash për shambull që kesh në Gjermani, veq i këmë shtin kofer të sen që i posh. Ka për të të asoja, po. Po të përshëndes, mamë. Për qaj një këmishë është ti në në shpërë, që pa jo s'ma prish. Bërtet, bërtet, që nona atë ma edhe në fund ma bënë, veshë se mirë po të rëka. Nështë atë të shkonë motor, s'ma kështë nonë. Po nonë. Gjerat. Okej, ku tash? Hajde, qëto? Karierë. Nukët ma të sigur. Ma të sigur në karierë. Cilën kongë nuk ishë dash me këndu kur? Për të mijave, a më përgjithsi. Përgjithsi. A ki ndë një kongë që të kishë dashë me të lukon? Ose dhe pitujave, oke, pitujave. Cëtë në kongë së kishë dashë me të lukon? Cëtë në kongë së kishë dashë me të lukon? Po bjenë qëtë mu përgjit gjinjaj të qysh, po edhe pse unë në koncert e kënoj shumë kongë që së cjau menja njerës dhe që i kinoja, pëtë e një kitoj kështu live, i kinoj qëtë mu në që kanë të poj me qakon tonë. Po,
Ashtë apre të mijave, këngë matë vjetra që i kam, nuk i kisha kënu mo, se edhe nuk njifën shumë, s'kanë shumë, si njojnë shumë njerës ato kalumet, edhe mu personalisht nuk më pëlqenjë, qatë sa më pëlqenjë tash këto që i kom bo, në fund kështë që, qatë unë ashtë apre të mijave. Okay. Kështë që pej tjerëve se di se kom provu, më që me thonë qëta se kënoj. Zakonisht në këngëtari kënon që pëm bjerë me cikë gjitho koncert, që të mund këngë të vete dhe që të mund të njejta. E di kur pa të bo pajatë se nojë, gjithë të njejtë, njejtë. Veç tani kur delë, për shumë ndikon njëri si numri i ri, unë e menzi spres me shku në koncert. Ta. Menzi spres me shku me kënu këngë në ri, tani prap të bo të qepi, për që ata shumë najsë kur bëndë sa ma shumë këngë. Po ndonë këtu tash, s'po hytë këtu, pasi veç e përmende këta, e përmende koncertën dhe e përmende këngë. Je prej atëmve që ki që me bo shumë këngë, edhe vazhdimisht me do, njëna mas tjetërët. Po, nga njëherë nalësh, prit të shirej edhe qëta, prit të shirej edhe pak edhe këta. A ma e mirë është me shiu, apo ma e mirë është këngë mas këngët? Unë e menoj që ma mirë se me punu s'ka. Definitivisht, ma mirë se me punu s'ka. Po, ka njerë është edhe mirë, mu nalë, mu qetsu, me shiju, suksesin, edhe me menu që ka pëtën me bo next. Po. Është shumë e rëndësi me këfjell të runin edhe me di që ka pëtën me bo, se ti munë është edhe me punu të në ditën, mi hapëzër, mi hapëzër, edhe mësë me pas kryt e këfjellët, edhe bëndi qka që nashta kështë mujtë me bu ma mirë nëse i kështë kushtu vetës pa usë. Kështë që gjithë qysh unë e menoj që të vynë edhe që ajo faza mas kongëve që pushon pak edhe analizon e këqyrë që ajo ka pëlqy qëto, që asë ju ka pëlqy, që amë në me bu tjetër nërë ma mirë. Që ajo duhet, kështë që unë jam për dyat, po unë gjithë e kam që pushoj pak, menoj edhe të punoj për kongën tjetër. Okej. E jo që punoj, tani dikur përshaj një mujë edhe prapë punoj. Ka t'ilu farë mënyre, veç unë e preferoj që të mënyre që e bëjë. Okej. Ka. E së vahë të diqka e kilonë unë është? Si pëse, bre. Së përën mjë anë. E kilonë unë është diqë, vëzdi e kalonë anë. Po ma kona që t'ka. Nora, Era, Dafina, Elvana, si pas dhurata dorës. Ma e mira, qysh? Krejten shumë të mira, s'po di. Se cila e ka bukurin e vetë, se cila e ka zonin e vetë, se cila prezencën e vetë. Krejten të mira, mi këshyrë. Mi pa, mi një. Së të ne veqaj se për një me krejt që i cekë e ndër këngëtareve matë mira që i kena na, kështu që normal që i dalojnë, se t'ishtë në kanë krejt njejta. T'ishtë në kanë krejt njejta? S'kish bo. Normal që duhet me ndryshu për njën a tjetërës. Edhe që ajo e banë artistin, kur e ma ndryshe. Kështu që i përshëndesë se cilat që i ceke edhe krejtën të mira. Okej. Po du më ndërlidhë këto. E për me, dhe me thonë, faktikisht që unë i di raportet që shjanë dhe raportet tesele. Po. Kongën e Norës, a e kishe kënu refrenin e Norës dhe te? Po, mre. Që ta tren të fundit që e ka pasë? Që, a e ke dit, a po? A e ke dit. Po, edhe më pëlqenë shumë. Shumë e qeti që shumë najtë. Shumë najtë. Dhe me thonë, a të pështatë e najtë pak a jo? Po, mre. Se ka një fjallat e papak e zinit. A, kështu me jetën personale? Nashta. Nashta. E bomboni, për shemëll? Edhe bomboni, shumë. Kështë të jam për shtatët, veç, është interesant. E një kohën vajtuse, thëmë, që shumë për shtatët. Po në e një vajnë një kështu happy, thëmë, edhe që kjo pëmë për shtatët. Kur se din se njeri për një menjë jetë kalon shumë për ju dha, për din, kështu që... Edhe une me që të kohën numërin e ri, që e kështë e bo, a mas po vyjë ke gjo. Kur po mi qojnë qifte, apiden, qikat, po mi qojnë vedoa, ato te për t'lumë tërë me frajerin e vetë, apiden, po te për t'u e ndjetë që t'kong, apiden, po thëmë, varët ashtë emocionet që shë presin njerës. Okej. Kësha mujtë mi kënu krejtë që t'kong edhe më pëlqenë shumë. Unë e di që edhe nënën tjetër dhe ato e këshin kënu kong.
konkrete. U ja për shkak se a dim pse e bona këtë pyetje, për shkak se po shkum në diskotek. Po. Krejt që të kongë për qef, po dolim, krejt që të kongë transmitohen. Po, normal. E kështu që unë e di që ti e këndon në sëcini për tyve edhe e këtësën se të vjen për e tënëve, po me talqu kongën tonë në diskotek që është vjen marë e dyqyrë. Po, ti, pra e po, unë e gjithë e ulli kry që shto, edhe ja boj DJ ta nale, nale. Nale. Nale, a e normal. Jo kështu, vjen marë se mdoku që këtë po këthen, për shamull në klub me po me dolë për qef, edhe ja njës konga jam, duke që kritë po këthejen me këshyr që shpo reagoja e najsa ta një gjithë rëpëgjit. Këto ta vona pyqen përshkak se i këndënë kongë të tjerve, ku të transmitohen, e di që dhe ata tu, kolegët këto, ku shkojnë klab kongë të tuja i këndojnë përse në diskotek, kur të qëtë konga jote, të vjenë marë të gjithë, e kështë kur i këtë një ki, a i këpa gjithë mund kësen me kongë të edhe me... Shumë e vërtet. Okej, karierë personale? Jo, s'ke një unë arash, po, okej. Kush i ka bo këto pytje, të di. Ke qenë do njerë përshmën për gjëra që i ki bo? Apo në si ki bo? Unë besoj shumë, besoj shumë një fjali. Kur t'ja njës me bo diqka, menoje gjithë para se me bo që atë sen. A kimi ro përshmën ma vonë? A përden? A jo. As kemi ro. Kështu që, ama ti kur nuk mën me di që ka ndodhë në tartë mën, kështu që... Oshë një fjallë... Ti veç duhet me pregatit vetën që mën me ndodhë, për mos mi ro pishmën, kështu që une nuk i bi pishmën për senet që une i menoj mirë, edhe, a përden, i nisi që ashtu që shiko menu. A për senet që nuk i menoj, edhe veç shkelle shko normal që i bi pishmën. Oshë në nisan, kur mës të i kur? Kur mës të jo. Jo, kur mës të i kur? Për shkak se kur si dihe? Never say never, po da. Nuk e den. Veq është mirë. Mi me nëma herët. Mi me nëma herët edhe si bjën tani pëshmon. Okej. Cëllën po thula? Ku dush? A përdojnë... Hajtë, që kja të ljopit për gjenë shumë. Jo, kjo po është një interesante se po është edhe pjesë me njene portaleve. Për një me... Po, pjesë e portale, më në njerë. Hello, portale. Okej. Zurana Dora, kënde kishe bo kryetarë ose kryetarët e stradës? Kryetarët e stradës. Menuna. Nashta... Po menuna... E kisha bo dikon, nashta me ma shumë eksperiencë. Se që ajo është me rëndësi, nëse do në bo kryetarë. Kështë që unë basi që e du shumë edhe më ka përqy gjithmonë Sabri Fejzullov, normal që kisha votu gjithmonë për Sabrin edhe votani për Sabrin. Asi që më reglo. Sabrin. Okej, Sabri Fejzullov. E prekmendove? Prap dikon me Adelina. Adelina Ismailin. Okej. Këta du i kisha bu kryetar. Kryetari edhe kryetaria. Dhe më zonë, si pas zuratës, bravo. Nice. Dytë me një bagaj, dytë me një karierë, dytë me... Masi kryetar, dikush me eksperiencë. Po, Sabria ka bagaj të madha, fristik, veqohet në së cilin mënyrë. Adelina vivë mu e muzikës, edhe kështë që bravo. Mi. A kështë... Karriera, e shtrodë. Të bojna pak për tolë, që atë dhe... Qa të të nda? Ka dollë po ma kitë e tash dhe qka. Dishka të burja rënë. Në përgjithësi. Po, në përgjithësi, kush këndon mas mire? A, estrat, po menon këto, po? Estrat, po, estrat. Kush këndon mas mire? Kush këndon mas mire? Krejt, këndojnë mirë, veç kështot që më pëlqenë, nështa... El Haida Dani më pëlqenë. Shumë e ka një zonë. Shumë të mirë, dhe si pas me një me tema, jo, im rinë krejt notat e këndon mas mire. Okej. Ku? Kanë metë edhe pak minuta? Edhe pak minuta nga kanë metë dhe një më fëndë? Qa me marë? Di, hetë qëtë. Këtë dush? Më po më bërzinë, s'pe di asë ku pi i marë. Okej, është e bukur. Pyke e bukur është. Qëta kongë ka lejtë zë masë shumë ti? Mu, personalisht. Personalisht ti. A bombe. A bombe. Po thamë, kështu...
pastaj më pëlqyu edhe këngët I Like That edhe Pak, ja ka nisë më njohë njerës në qatë periut. Po, a bombi e di që u kuan ajo goditja. Pa, që ka godit. Okay. Po thom, a bombi. A bombi. Hajde, qëtu një. Piti që kalla. A ma shumë të kujtojnë fjallë të përgdhelëse, apo jo të përgdhelëse që ki pasë? S'pjega ma fjallën për... Ha? S'pjega ma që... Lëdhatuse, apo jo lëdhatuse? T'mira, apo jo t'mira, që shtu? Që i këm pasë? Po. Po më barët pikojnë, apo? E, pëtë ashtë... E, pëtë ashtë... A të më pëtë, ja... A të më pëtë... Ta është nuk e di, ato për varet për teje. E ke po gjithë mund të kujtojnë të mirat. E të zëmë i kujtu të këqia? Jo. Ko? Jo, pëse me jetu jetën së në depresion të menuve që keqë. Për na jela të qështë që i mendojmë gjithë mund të këqia të njënë. Pëllojmë, ma sa ne i këthejmë të mirat. Tane, tane, vonë, në rogë. Pëse që po thomë të mirat. Të mirat, okej. Pytja ke e përgjithshme, nuk e, do me tonë, është personale, është e përgjithshme. Po tash nëse ditëm përkon, le të marrin që shdojnë, krejt. Po, unë tash, e përgjithshme është qof për familje, qof për... Unë e veç, po thom që i menoj gjithmon të mirat, se di pse, përgjithsi. Ki që i menoj të mirat? I menoj të mirat. Si om një njeri që muj me maj i nati edhe e din krejt që të sen. Nëse maj e maj një urë. Mas një ure e në ndrysha. Hajt një ditë. Hajt një ditë, është një ditë. Edhe tani më ka lënë, bona shumë, qëtëtona shumë edhe së përgjithsime, qëtë kanë sinë qoqni se familit qështu jo mëne. Bukur, mirë në konë gjithmonë me mëndu pozitivë. Smoj, smoj, se di qëka do... Ajden smoj me majtë qatë inoatin. Kome di qëka mund pozitivë, se me kërkojnë. Kështu që mirë është se lotë krytë për gjithë qëka. A shkojmë? Po. Qa pëdan? Jo, më varë për te. Hajte, najnjo që... Jo, më varë për te, ku dënë te? Ku dënë te? Upa, më varë. Që kja, te? Personale. A ki punu në i thëndë po vullnet në jere? Edhe qka s'kishe dosh me punu kërë? Po, në Gjermani, sa jam kohën këm punu gjatë shkollës kështo, në shumë vene, veç sa me përruvu ku për gjej vetën, për shamëll të shumë mjekë, si asistente, ose bank, shumë kom provu, edhe nuk isha mujtë me pa vetën me një zyre, ullë, a vetën si isha mujtë me pa vetën ullë edhe në kompjuter edhe që shtot të ndita. Se jam një njeri që kom nevoj me lëviz, shumë. Me qarkullu. Po. Edhe me diqka më marë që s'ka të bëj me artë, për mu i shkon të merë. Kom qep gjithë qysh me artë. Me paramenoj vetën që ashtu në zyre të kënu të në kohën, që me përzi artin të qyshën. Oke, i kena tri të fundit. Po. Tri të fundit, Estrada. Si pas mendimit Dhurata Dorës, kush është hit i portaleve në Kosovë? Hit i portaleve? Po. Blero. Apo? Kur që t'keqe veç më do këtë ajo është hit i portaleve, se i nga kohë një ere bashkë me Blero në... ku i nga kohë në Brezovicë, për një gjirem, edhe ma bo një Blero Dhurat, hajde që peqesëm një foto, edhe po shkruj diqka, une me... e këna qitë krejt bashkë komplet, une me... klasën, zdi diqka që shto pa të shkru, në ekskurzion, edhe dhe veç këqyre Dhurat, që t'ash kur del një portal, unë si besojsh, apë shazot i dhash përbëna i gare, nuk kanë shku... 2 minuta është kur përshë ekspresja puna Blero këqyre e këna njën që është të hiti portale. Hiti portale, okej. Okej. Personale? Sa e kujdeshme me datat? Me datat, të me thonë qështë e kujdeshme? Datat. Sa e kujdeshme me datat? Datat e koncerteve, apo datat e koncerteve, i mojnë gjenci, i mojnë tjerë, ta tje datat e koncerteve. Apo datat e fizirë, kësa që vëtëve. Datat kështo, për shemë... Për shemë ditë lindjet. Ditë lindjet, të shemë Valentine, një prille. Për ditë lindje, e din krejt që të sanë, kur e du dikon shumë, qoftë shoqë, shokë, qapo di one,
Redudi kanë shumë kom qef me abu ditë lindjen, ma të mirë në botë, zipse, kom qef me gëzun shumë qatë njeri që e ka ditë lindjen. Kështu që, kur e di që mas një ave ka shumë që jam e ngusht ditë lindjen, unë e menoj shumë që jam e bo për me abu ditë lindjen që ashtu që shë e meritan, se për një me ashtë një ditë e veçantë, se qatë ditë të që shke e lindë. Edhe ke ardhë njetë edhe shumë mirë që i e këto, a bëden mja tregu të që shë. A një majtë në menë, për shambull, nuk di heq. Ete shharroj, së të majnë menë kur gjojnë. Për shambull, shëmë Valentinin, e këto vesh kur më thojnë, së dhe shëmë Valentinin, se zdi. Që do të me ma kujtu, për kur të ma kujtojnë, jëmë shumë e kujdeshme. Shkojmë të karjera? Për lecëm vetë? O, më falë, për thashtë lecë edhe më falë. Si të duket labe, i në stenishe. Qërë e bre, qërë e bre, që shu në ndrërë bre, qatë e për qatë e bre. A u dole e shës për pëllqenë? Jo, rega, reagimi ëtë kër e këndojnë të tjerët këngën tënde. Qe, që kje ke qaje që ndërshëta edhe pakës ma herët të thash që në pak ti këndon këngën, e thash ti kur ishe tjerët, të da këndu këngën. Për mu është sani maj mirë që mund më ndodhë një artiste. Mu më bëhët zemra malë, futi ku me ditë qa për ndodhë, që ashtë të më ndokët mu. Kër e ditë që asë një avë s'kanë kalu, u dojlë kënga edhe kanë mësu tekstin, s'ka ma mirë, që ajo e bëndi që shë artiste në për që ata unë e punoj, më më ledhë njerëst, më bëhë happy, edhe kër e shë që e kënojnë që ata që unë e këmë bëhë, është ndjenja ma e mirë në botë për mu. Përfundu me këto pytjet edhe unë përdu me këtë tash pytjeve të mija, pak në fund pytjeve të mija, po me ndaj kështë po këto, se edhe këto e në të mija, po këto. Qështë për jetën suksesin e këngës? Deri tash shumë mirë, s'ko mujtë me shiu, ko mujtë me shiu, po du me thonë sa e më ka në Gjermani, po sa kesh atje ka dalë kënga, edhe si më ka në prezent me pa që apo ndodhë, kështu që tash jem këto. Edhe pa ta mundësi edhe me arne për intervista, me promovu, po të qështë e këmë pa, unë e dheri ta shkajt te për mirë edhe jam të është ju maksimum. Jam shumë e knasë. Edhe këta vetë tekstin e ki bo? Jo. Në këtë këngë, kam punu me producentin Big Bang, e përshëndes shumë, ka bo një punë shumë të mirë, dërsa tekstin ja kom dhe në Gjikos në dorë kësa jere, se kom punu vetë. Edhe aja ka bo një punë tepër të mirë, më ka pëllqy shumë se është pak më ndryshë për këngëve tjera. Dërsa për klipin, Max Production, si gjithmonë, Arbër bëty që për grimin, e flokët kace, veshe një një peqe, edhe u dojë në fund një mrekullia, që më ka pëllqy më shumë. Pa im dherit krejt bashkëpuntorëve që kanë qenë. Zërat, bashkëpuntorët i përmende këta të klipeve, po në anën tjetër për koncertëve për këto me këmë për bashkë, në? Që shumënëm për koncerte? Për koncerte ku po shkëm për garderobën për kërë vetë, apo për bashkëpunën? Zakonisht më kalëzu drejt për koncerte gjithmonë vetë. Okej. Se une me jom lidhë paka shumë në Tirani, kom kështu ma shumë, masë është edhe menagjmenti atje, masë s'po jetoj atje, kom pak ma problem me shkutu në kohën, po edhe këto ka shumë stylistat mi, përshamu ka una Duriqin mëj me cik. Ajo kove të fundit më ka po mu të tesha që më kam pëllqy shumë, është For Lady Style, Look At Me, edhe ato e përshëndes shumë. One nuk muana veç dikon edhe me thonë, kom qep me eksperimentu, s'kom barjera, kështu që... Ama zakonisht për koncerte gjithmon vetë, po raft nga intervjist, diqka normal, diqka pak... Në ndryshe. Që ka të bëjmë televizion, atër e normalisht që shkojte nga i stilist, që kujtesot për këto sene, po nuk jam e lidhët me dikon kështu shumë. Kënga tjetër? Që e radhës, a? E radhës, po. A ka me konë me Big Bangin, apo me dikën tjetër? Nuk e di. Nuk e di të qofem që ka ndodhë, që shëtë cika dhe marët jem shumë open-minded për këto sene. Që shëtë thash, jem të eshi ju njerës, për du me menu heq për kënga tjetër. Kështë që kur ti vjen kua, të qofem. Ma mërmenja që ka me provu edhe në e producent tjetër, ati që ka me këqyrë. Ose të Max Audio ku i këmë bo a bombin t'i donë shumë anë. Kështu që ka mundësi edhe ka me pas diqka të mirë se shpejtë. Okej, edhe e fundit, pytja e fundit për Zuratën. Zuratë, qatë shumë o për poli edhe qatë shumë kënë në për media, në për gjithë shka. Mes te edhe Dafinës, ka me pas Kong, blablabla.
më për folë dhe nëse di pse se deklarat s'ka ja pas Dafinas o ne. Mirë po, unë me Dafinën e kam një shoqëni shumë të mirë, do me thonë, është njëra prej parve që më ka përkra, e thëmë gjithmonë e përshëndes shumë dhe falenderojnë këtë rasë. Lidhja e parë ka qenë të jo klab i parti, bashkë. Po, atë nga ke lidhë tim duke, atë kërtojnë. Lidhja e parë ka qenë atë. Bido ujtë dhe u thova. Lidhja e parë ka qenë atë, edhe pjasaj dite, këtë me tonë ju raportit të keni shumë të mira, miqësore. Që normalisht që do të më të falenderu për krajnë që ma ke jetë. Se da atëherë, ma bësh hajde këtu, hajde të po plabe, hajde këno. Unë e abiden, kështu që edhe te ke bo, më ke metë në krysi një për i matë parve që më ka je për kraje. E me Dafinën, a beson unë me Dafinën personalisht për bashkëpunim nuk kena fol, po diqysh si me dit, diqysh si përshamë menageri jem, mu ma ka përmene, ja ka përmene dhe Dafinës, Bledi. E përshëndes edhe Bledin me qëra vjata. Edhe tani u përhap të që shlojmi. Nuk di në informacion që ka me ndodhë për në të ardhme, pse jo unë jam shumë e gaqme, edhe pse që kështë dalë të që ka shumë, shumë e mirë, po të presim që ka përndodhë për në të ardhme. Okej. Zrat, unë përfalenderoj edhe Gjencin. Edhe unë përfalenderoj. Edhe Milotin. DJ-i Joti është edhe vazhdimisht gjithë kam e ty. Po në anën tjetër, ty përtoraj gjithat minat dhe përtoraj sukses. Nëse ki diçka për fundë, për mjë tonë gjithat tëre që jam bashkë me ne, para se me transmitu kongën. Numërin e heri, jënë të aldo. Kështë i përshëndes krejt ata që përna shikojnë për momentin. I përshëndes juve se nëste nësh komplet krejt. Jeni një program i mrekullushëm edhe shumë më pëlqenë. Sarë të jom këtë nëjë e një vetën se shpe edhe sarë që vje thëm që cënë njëjtë, e dini edhe jo, kështu që shpresoj që shihem sa ma shpesh prap, edhe me të mira, edhe shihën e kongën. Zërata Dora ishte sërë në kuadrë e emisioni Nika Fëmlabit, sa e përket karierës, personalës dhe estradës. Këto momente mos të ndonin nga ne, përshkak se përsëri vjen prap të kjo, Zërata Dora po vjen në përmjet kongës edhe videoklipit. Në meri, jo nuk të adho.